Simon, të përshëndes, edhe Shkodra nuk mund përjashtohe nga ky bum turistik apo jo që ka pushtuar gjithë vendin ton, është një kryeqendra veriore, një qytet që ka mjaft bukurinë natyrore, mjaft histori. Një ndër këto pikat që përfshihet në Shkodër, në hartën e Shkodrës, është edhe Shiroka. Më tregu pak më tepër, vizitohet më së shumti nga turist vendas, nga turist të huaj, çfarë preferojnë, për çfarë zgjedhin, çfarë Shiroka ofron? Nëse marrim në për të krahasuar për 12 muajt e vitit, normalisht se dominojnë shkodranët, të cilët beten, themi kështu, fanatik të frekuentimit të Shirokës për shumë arsye, duke qenë se është edhe afër qytetit, është bregu i liçenit, klima është e mirë, është edhe kurative, kryesisht për ecje, për shijimin e ujit, dhe për plazh. Pra ka janë shkodranët ata cilët në numër nëse ne i marrim për 12 muajt e vitit janë më të shumë. Ndërkohë që gjatë sezonit të verës nuk mungojnë as turistët të huaj të cilët e frekuentojnë Shirokën pikrisht për këtë arsye, duke qenë se është afër, është një ndodhet ka pra rruga kryesore, lëvizja bëhet me këmbë dhe me biçikletë, është e gjitha në breg të liçenit të Shkodrës, është ofron mundësi të ndryshme qoftë edhe me baret dhe me restorantet e kësaj zone të cilët kanë ato gatime të tyre tradicionale, por ç'është më rëndësishme është vetë liçeni i Shkodrës, i cili është edhe më i malli në Ballkan dhe krijon mjaft mundësi qoftë për të bërë vrap, për ecje në natyrë, por edhe për të shijuar edhe ujin e liçenit të Shkodrës për të notuar për turistet të cilët e frekuentojnë. Gjatë këtyre viteve të fundit janë kryer edhe investime qoftë nga pushteti qendror në bashkëpunim dhe me pushtetin vendor, por edhe me fondet e bashkimit evropian, siç është qendra Shirokës, që është një atraksion me të vërtetë me tapetin e saj, por edhe nga ana e bizneseve private, të cilët kanë krijuar kushtet qoftë me hotelet e vogla, vilat apo edhe me bujtina të ndryshme, të cilët ju vinë ndihmë turistëve, të cilët dëshirojnë që të kalojnë pushimet ose ato pak ditë, të cilët mund të qëndrojnë sepse pjesa më e madhe e turistëve janë turistë të cilët lëvizin. Pra qoftë nga Shkodra në drejtim të jugut të Shqipërisë apo nga jugu në drejtim të veriut të shqiptar. Duke qenë se Shkodra i ofron këto mundësi dhe është fare pran afër qytetit, preferojnë që një pjesë e tyre të lëvizin pra për shëtitje dhe apo për atraksione ndryshme drejt Shirokës nga qyteti dhe pjesa tjetër nga Shiroka në drejtim të qytetit dhe pastaj për të lëvizur në Alpët të Shqipërisë apo dhe në Bregdetin e Velipojës. Le të ndjekim në fakt se çfarë vet vizitorët kanë deklaruar teksa ti ke pyetur Simon. Australia. Jam nga Australia dhe do të rri 2 ditë këtu. Vrapoj disa ditë në javë. Sot është era e parë që vrapoj në breg të liçenit. Më pëlqen klima, ndoshta pasi të kryej vrapin, edhe mund të lahem në liçen. 300 ditë në vit. 300 ditë në vit. Jam në formë. Sa vite keni qepani? 50. 50 vjet. Po. Dhe nuk e keni ndërprer? Ja. Simon, Shiroka vizitohet edhe në muajt e tjerë të vitit, apo përqëndrohen më së shumti gjatë muajve të verës turistët aty? Ja, janë 12 muajt e vitit cilët ka Shiroka një frekuentim, vetëm gjatë motit të ftohtë, themi kështu, me stuhi erë dhe me shi, që lëvizjet janë të reduktuara, duke qenë se pjesa më e madhe e qytetarëve të Shkodrës zgjohen herët në mëngjes dhe bëjnë ecjen e tyre, sidomos gjatë pranverës, verës dhe vjeshtës, ndërkohë që gjatë temperaturave të larta të dimrit frekuentojnë pjesën e pasdites, flasin vetëm për ecje. Pastaj janë edhe baret dhe restorantet, të cilët frekuentohen kryesisht në oraret e drekës pjesa më e madhe gjatë muajve të tjerë të vitit, ndërkohë që gjatë sezonit të verës shtimi i turistëve, lëvizje të ndryshme, jo vetëm të turistëve të huaj, por edhe turistëve vendas, të cilët preferojnë që një pjesë të orës, të orëve të ditës, të cilët i kalojnë në Shkodër, ti kalojnë në Shirokë, apo ka edhe amator të cilët e duan fort ujin e liçenit të Shkodrës dhe vinë engas për t'u larë. Duke qenë se ka disa mundësi, duke qenë kemi disa barka, të cilët levizin me turist në Shirokë për të mundur vizitat në zonat e ndryshme të Shirokës dhe në përliqe, e ka shtuar atraksionin,
turistik nga viti në vit që po përmirësohet sa i përket zonës së Shirokës. Simon Shkreli, të falenderoj për raportimin e drejtpërdrejtë nga Shiroka. Faleminderit.